Alo. Alo, Shëndet. përshëndetje. Si jeni? Mirë, po ti? Jam falë, so nuk më del numri. Pa, di se s'del numër, se nuk e ke numërin tim, të prendis të del. Po, më thuaj. Unë jem gota Çfarë kisha? Zarës. Në thashën ty atë dritë, atë ditë për dritë, së më këndaj më prej dritët? Po pra, Do t'i prejnë? Po i thashë unë t'i qunë. jo, e tu një është të prashtë, dhe se e me për hepë në stilë. Unë të hasë në ditë për shumë se s'ka më në ditë për gojnë një kohë. Pa, është të e qunë, i foli të talin një në telefon. Të di më pak të shafë. Në të qaj që i telefon të i foli rëti. Gjatë të shkëritarit. Në është hapë këtë mi. Për dhe se kanë pak ka shkuat e kështilë më dukët, më të gënyë. Vrëpë. Uzat, raporti për bëjë kryetarit. Kryetar. Kryetar. Përgjigje, fush. Alo. Alo. Kur do? Çfarë bën, gjyshe? Je me edhe. Po, rim jam rim. Po rim. Çfarë bën? Po dia prisni, po lënë të kalë këtë muaj po. Po ja të kaloj të muaj, po muaj tjetër. Po muaj tjetër. Shohim më bën. Shif, shif, ti morim ato, që kemi morë, se jemi zjedhe, bërë. Di, për që të bëjmë në? E, pa, hajde, ja, ja, puni mujë, sa lika. A, për ka 5 mujë, u ka i mua. Po, pa, paguj një onën, tjera, sa tja shtërsh, pa që ose keni problemet. Me heq, me heq. Me kemi se kemi morë gjithë. Ne kanë heq, na dy a punë. Pse, pse s'keni preje? Po. Pa, se diskutojnë qik me jetin. Lene, sa në shumë në, sa të flasë qik me jetin, në tash. Mirë, mirë. Po mora për tutje. Ja, ja, për sa na kem lënë vetëm për 2-3 ditë po. E mirë të flas me jetën, flasim ato të mëdhtë që mos e bezdisin. Mirë. Mirë, bëj. Ah, tra.